U qëllua me automatik nga bashkëfshatari ndërron jetë në spitalin ushtarak Jenuz Bana. Ngjarja ka ndodhur paraditën në këtë martë rreth orës 9:40 minuta, ndërsa u qëlluar me armëzjarr ish kryetari i fshatit të Rehovë në Poliçan. Menjëherë pas ngjarjes është njoftuar policia e cila ka bërë të mundur edhe arrestimin e autorit, Fatmir Senaj, 58 vjeç, banues në fshatin Rehovë. Autori i ngjarjes ishte larguar nga shtëpia ndërsa kapja e tij është bërë në kodrën e fshatit. Me vetë autori kishte edhe armën e krimit e cila ishte një automatik model 56, por në momentin e arrestimit 58 vjeçari Cenaj nuk ka kundërshtuar policinë. Sipas informacioneve të siguruara nga Report TV, shkaki i konfliktit mes dy bashkëfshatarëve ka qenë një çështje pronësie. Autori dhe viktima kishin debatuar fillimisht me fjalë, ndërsa pas një konflikti verbal, 58 vjeçari Fatmir Cenaj ka shkuar në shtëpi dhe ka marrë automatikun, duke e qelluar disa herë viktimën e tij, Jonus Banaj, duke e lënë të plagosur rënd. Menjëherë është njoftuar ambulanca dhe pas transportit për në Poliçan, i plagosuri është dërguar për në spitalin e traumës në Tiranë, por si pasojë e plagëve të marra, Banaj ka ndëruar jetë pak orë më vonë.